përshëndetje, ju flasim nga studiot e Torino Web News. Kjo është edicioni në Gjuhën Shqipe dhe fillojmë menjëherë me lajmet të përgatitura për ju këtë javë. Prej të hënës 5 prill, ka hyrë në fuqi kodi i ri i vizave Schengen që harmonizon legjislacionin dhe procedurat në të 25 shtete që bëjnë pjesë në këtë zonë, duke zvogëluar kohën e pritjes dhe kostot për qytetarët e vendeve të treta që bëjnë kërkesë. Të marrësh një vizë për Bashkimin Evropian do të jetë më e shpejtë, tha Cecilia Malmström, komisari për çështjet e brendshme evropiane. Rregulloria që përfshin 22 vende anëtare të Bashkimit Evropian përveç Britanisë së Madhe, Irlandës dhe për momentin Bullgarisë, Rumanisë dhe Kiprus, dhe tre shtete të tjera, Norvegji, Islandë dhe Zvicër që nuk bëjnë pjesë në Bashkimin Evropian, do të garantojë që normativa evropiane mbi vizat që të aplikohet në mënyrë të harmonizuar, në mënyrë që kushtet për dhënien e vizave për hapësirën Schengen të jenë më të qarta, më transparente dhe më të barabarta, tha Malmström. Normativa e re parashikon në radhë të parë një reduktim të kostove, 60 euro për vizën për të gjithë, përveç se për fëmijët 6 deri në 12 vjeç për të cilët është bërë 35 euro dhe për qytetarët e vendeve të treta me të cilët është bërë një marrëveshje lehtësimi vizash me Bashkimin Evropian. Edhe kohët shkurtohen dhe bëhen më të sigurta. E shumta 2 javë për të kërkuar vizën dhe 15 ditë kalendarike për të marrë një përgjigje që në rast refuzimi duhet të jetë gjithmonë motivuar. Viza për Bashkimin Evropian do të jetë unike, duke hequr në këtë mënyrë vizën tranzit dhe vizën e qëndrimit. Viza e re do të lejojë qëndrimin në vend për një total për 90 ditës në një hapësirë kohore për 6 muajsh. Njëkohësisht, zotëruesit e një vize me qëndrim të gjatë, që sot e tutje, do të kenë të drejtën të lëvizje me të njëjtat kushte me atë që ka një leje qëndrimi në vendet e tjera Schengen për 90 ditë në çfarëdo periudhë kohore 180 ditore. Me 20 pjesëmarrës me origjinë nga Maroku, Senegali, Peruja, Rumania, Shqipëria dhe Kina, por edhe italian nga Sicilia dhe Kalabria, nis në Torino kursi i parë formues për guida migrantësh, të cilat në të ardhmen e afër do të shoqërojnë turistë në njohjen e komuniteteve të tyre të origjinës në zonat më multietnike të qytetit. Imigrantët janë faktor kyç për zhvillimin e turizmit, duke nisur nga aftësia e tyre për të qenë njohur mes dy territoreve dhe dy kulturave, thotë Enrico Marletto i agjencisë Viaggi Solidali. Kjo agjenci provon shëtitjet migratore në Torino dhe organizon këtë kurs pra. Një shëtitje botës mund të bëhet edhe duke ndëjtur në qytet, për shumë në tregun e madh Torinez të Porta Palacus, ku fshatarët e fshatra dhe të luginave Piemontese, qesin krah për krah me kultivatorët kinez, gratë marokene, kasapët dhe shqitësit e djathit rumun dhe peshkatarët siciliane një ndërthurje unike, shijesh dhe aromash. Por edhe në San Salvario, zona më multietnike e qytetit ku eksperimentojmë një formë pozitive integrimi ndërmjet brezave të dytë të imigrantëve, bashkë me lindjen e shumë shoqatave kulturore, ky projekt do të ketë shtrirjen e tij. Guidat e reja do të jenë në një farë mënyre mediator kulturor të turizmit, thonë organizatorët. Ato, për krah guidave tradicionale të qytetit, do t'i njohin turistët me kulturën, gastronominë dhe traditën e komunitetit nga i cili vinë. Ekspozita e programuar prej 1 prilli deri më 1 gusht në Regjat e Veneria Reales ka si objekt përfaqësimin e trupit të Jezusit, një subjekt që merr më shumë vlerë dhe domethënie duke vendosur në kuadër të ekspozimit të Sindonit të Shenjtë. Interesi që Jezusi si person fizik ka nxitur tek artistët rezulton një temë shumë aktuale, qoftë për sa i përket debatit të hapur mbi ekspozimin e kryqit në hapësirat publike, qoftë edhe për raportin ndërmjet trupit dhe shpirtit, jo vetëm nga këndvështrimi i krishterë, por edhe në një lidhje me traditën kulturore. Verbat e ekspozuara që përfshin periudhat paleokristiane deri tek baroku, në pikturë dhe skulpturë, kanë firmën e mjeshtrave të mëdhenj si Donatello, Mantenga, Tiziano, Bellini, Giorgione, Michelangelo dhe shumë të tjerë. Ndërkohë, prej 10 prillit deri në muajin nëntor, në Torino janë rreth 150 itinerar të Grand Tour, një nismë e promovuar nga shoqata Torino Qytet, kryeqytet evropian, dhe financuar nga rajoni Piemontes, provincia e Torinos, qyteti Torinos dhe Fondacioni San Paolos dhe Fondacioni CRT. Udhëtimet që të çojnë në zbulimin e Piemontes nëpërmjet rrugëve jo të zakonshme, por zakonisht jo të përdorshme për publikun dhe të hapura me këtë rast për pjesëmarrësit në këtë nismë. Katër seksionet në të cilat ndahet itinerari janë: kantiere të hapura, shëtitore, muze dhe kisha, shkenca, teknika dhe natyra. Ato do t'i lejojnë vizitorëve ndër të tjera hyrje në qendrën e restaurimit të Venarias, në stacionin e ri të Portasuzës, në ndërtesën e ristrukturuar të galerisë Sabauda dhe në katedralen e kështjellave të ndryshme të shpërndarë në gjithë territorin piemontez. Për informacione ju ftojmë të vizitoni faqen www.torinocultura.it
ose të telefononi në numrin 800-32-93-29. Kthehet këtë maj në zemër të Langeve edicioni 11 i bursës ndërkombëtare të turizmit enogastronomik. Iniciativa promovohet nga Enit Italia, Agjencia Kombëtare e Turizmit dhe organizohet nga rajoni Piemontes në bashkëpunim me Agjencinë e Turizmit Lokal të Alba Lange dhe Roeros, Kuneos, Aleksandrias dhe Astit. BITEG, që është emri i iniciativës, është takimi i vetëm italian i menduar për të favorizuar përballjen mes kërkesës dhe ofertës, një iniciativë ndër më të kualifikuar në nivel ndërkombëtar që nëpërmjet formulës B2B, biznes me biznes, takon dhe përballon operatorët italian të huaj dhe shtypin e specializuar mbi risitë, tendencat dhe pritshmëritë e turizmit enogastronomik. Vendet e rëndësishme të manifestimit do të jenë provincat e Astit, Kuneos dhe Aleksandrias, territore të zgjedhura për turizmin enogastronomik. Varieteti i gjerë i materialeve të vleshme, një traditë kulinare fisnike dhe fortësisht karakteristike, një prodhim shtëpiak i pafund dhe heterogjen, për të një përzgjedhje verës të një cilësie shumë të lartë, bën që Piemonti të jetë vendimi e denjës slow foodit, Universitetit të Shkencave Gastronomike, Sallonit të Shijes, Terra Madres, Wine Show, Vinum dhe panajit ndërkombëtar të Tartufit të Bardhë të Albës. Të dashur shikues, këto ishin dhe lajmet të përgatitura për ju. Ju urojmë një fundjavë të këndshme, duke ju ftuar njëkohësisht të na ndiqni në faqen tonë në internet, të cilën e shihni në këtë moment në monitorin tuaj.